Kthimi i refugjatëve në vendlindje të cilët jetojnë e punojnë në Itali dhe vende të ndryshme të Europës ka krijuar rrallë të gjata në institucionet e vendit. Në drejtorinë e Luizit në qytetin bregdetar, rrallë të personave që po merren me legalizimin e objekteve të tyre është shumë e gjatë dhe kërkesat e tyre janë më të ndryshmet. Sipas drejtorit të Luizit Durrës, Flamur Gjuzi, ditët e fundit ka patur kërkesa të shumta nga qytetarët për të kopësitur dokumentacionin e nevojshëm për marrjen e lejeve të legalizimit të banesave të tyre. Muaj korrik dhe muaj gush është muaj më intensiv për sa i përket punës së drejtorisë së Aloizmit Durrës, pasi me kthimin e emigrantëve nga vendet ku ato jetojnë dhe punojnë, normalisht që ka dhe një dyndje të tyre pranë zyrave tona në Fushkruj, Shijak dhe Durrës për të përfunduar procesin e legalizimit. Besoj që i gjithë ekipi im është në masën 100% në punë dhe në shërbim të këtyre qytetarëve për të realizuar qëllimin final marrën e lejes legalizimit. Shtyrja e afatit të procesit të vetë deklarimeve sipas Gjuzit është bërë enkas për refugjatët, të cilët nuk kanë patur mundësi më përpara për të kryer vetë deklarimet të objekteve përgjatë afateve të mëparshme. Normalisht nuk është shtyrë afati, por është me ndryshimet e reja që pësoi ligji i legalizimit në Kuvendin e Shqipërisë, u rihap procesi i vetë deklarimit, i cili është rihapur me datën 21 korrik dhe do të vazhdoj deri në muajin shtator të vitit 2015, pra për të gjithë atë kategori qytetarësh që më parë nuk kanë pas vetë deklaruar ndërtimet e tyre informale. Përfitoj nga rasti të bëj thirrje të gjithë qytetarëve të qarku Durrës që po a them shqip të sulen drejt zyrave tona në Fushkruj, në Shijak apo në Durrës që të vetë deklarojnë ndërtimet e tyre informale, pasi është shansi i fundit që i jepet popullit të qarkut Durrës, por dhe normalisht të gjithë Shqipërisë, që të vetë deklarojnë ndërtimet e tyre informale. Mbas muajit shtator, besoj që nuk do të kenë më shansin të bëjmë pjesë e procesit të legalizimit. Duke vijuar më tej prononcimin e tij për radio televizionin Adrianet, Flamur Gjuzi shprehet se ekipi që ai drejton po e përballon më së miri situatën e krijuar, kur kërkesat me kthimin e refugjatëve janë 2 apo 3 fishuar në krahasim me periudhat e tjera të vitit. Besoj që ju jeni një ndër mediat më të interesuar për ecurinë e procesit të legalizimit dhe ju them, ndoshta edhe me krenari, që drejtoria e Luizit Durrës është drejtoria që komandon të gjithë procesin e legalizimit, pra është kryesuesja e procesit legalizimit në gjithë Shqipërinë dhe aktualisht besoj në përpun nga muaj shtator, ne arrim në shifrën e 10.000 leje të legalizimit, që besoj është një shifër rekord. Është 20% normalisht rreth 20% e procesit. Drejtori Aloizni Durrës u bën thirrje të gjithë qytetarëve të nxitojnë dhe të vetë deklarojnë objektet e tyre, pasi në përfundim të këtij afati nuk do të ketë tolerime të mëtejshme. Nëpërmjet këtij televizioni që besoj është një nga është i vetmi televizion lokal i qytetit tonë, i bëj thirrje të gjithë qytetarëve, sidomos të zonës Ishkënetës apo të zonave të tjera informale, që duhet të paraqiten pranë Aloizmit Durrës për të tërhequr faturën e parcelës ndërtimore. Në moment që tërheqin faturën dhe e paguajnë atë, Aloizmi Durrës jo vetëm nuk premton më, por po e bën realitet çdo ditë lejen e legalizimit e kanë brenda ditës. Mësohet se Aloizmi Durrës, i cili tashmë operon në tre zyra paralele Durrës, Kruj, Shijak, ka arritur në kuotën e 10.000 leve të shpërndara, pra rreth 20% e procesit të legalizimeve.